Kina nuk lejon asnjë diskutim publik për ngjarjet e 3 dhe 4 qershorit të vitit 1989, kur ushtar me mjete të blinduara ushtarake u dërguan në zemër të Pekinit duke vrarë me qindra, ndoshta mijëra vet. Numri i saktit të vdekurve mbetet i panjohur. Përvjetori i protestave në sheshin Tiananmen, megjithatë u kujtuan në vende të ndryshme të botës. Protestuesit në Berlin të shtunën ndezën qirin për të përkujtuar 34 vjetorin e shtypjes së protestave. Ne kemi organizuar çdo vit përkujtimi me qirin për masakrën e sheshit Tiananmen, që prej hyrjes në fuqi të ligjit të sigurisë kombëtare në Hong Kong, ky organizim praktikisht është shpallur jashtëligjshëm. Për para pandemis, dhjetra mira njerëz mblidheshin çdo vit në parkun Victoria të Hong Kongut duke ndezur qirin dhe duke kënduar këngë për të kujtuar viktimat. Në Manhattan të New Yorkut është hapur një ekspozit për kujtimore me relike nga protestat në sheshin Tiananmen. Arsyeja pse kjo ekspozit për kujtimore është këtu, pasi Muzeu i 4 qershorit të Hong Kongut u mbyll me forcë nga Partia Komuniste Kineze në shtator të vitit 2021. Pra, Partia Komuniste ka ndërhyrë për të fshirë historinë dhe për të haruar krimet që kanë kryer. Hong Kongu ishte koloni britanike që u dorëzua Kinës më 1997. Policia Hong Kongut u filmua të dielën duke arrestuar një grua pranë vendit, u zakonisht kujtohen për vjetoret e protestave në sheshin Tiananmen. Protesta vitit 1989 ishte kulmi i protestave që kishin filluar vite më parë me kërkesa për liri më të madhe politike. Protestuesit u nxiten edhe nga vdekja politikanit me peshë Hu Yaobang, i cili kishte mbikëqyrur disa nga ndryshimet ekonomike dhe politike të viteve 80. Dy vjet para vdekjes, ai ishte përjashtuar nga pozita të udhëheqëse në parti nga kundërshtarët politik. Unë isha i pari që shkova në sheshin Tiananmen për të përkujtuar vdekjen e Hu Yaobangut, dhe isha i fundi që u largova nga sheshi kur trupat na sulmuan dhe na ndoqën jashtë. Në mes të këtyre zhvillimeve kam përjetuar momentin më të mahnitshëm në histori. Amazing moment in history. Në Kinë një grup nënash që humbën fëmijët e tyre gjatë shtypjes së protestave në sheshin Tiananmen, lëshuan një deklaratë duke ripërsëritur thirrjen e tyre për të mësuar të vërtetën, kompensimin e familjeve të viktimave, si dhe vënien përpara përgjegjësisë autorëve të asaj që ka ndodhur 34 vite më parë. Organizata joqeveritare Human Rights Watch i ka bërë thirrje qeverisë kineze të pranojë përgjegjësinë për vrasjen e protestuesve pro-demokracisë.